Kjo gjatë këtyre kohëve? rrekove? On me mdoj që kjo duhet me u po në mënyrë reflektive, uh, me ekthyk pasyren këna, Odi, sepse shumica e medjave e ka inkuraju këtë agresivitet. Uh, fatkesisht, uh, du me thonë që nuk është e para politika që ka prime këtë agresivitet, ky agresivitet është stimil, stimulu prej studiove televizive, që i kanë trajtu kandidatët, disa, po flasë për shumisën, ku kandidatët uh, janë trajtu si, si qenë që duhet të gjuhën në qoftën njëri kjetrit, ndërsa ne duke supozu se që shikusi dhe moderatorit duhet me qenë referi i boksit, e jo moderator që e strukturën debatin duke kërku për plasje të ideve. Pra ndaj, uh, është pytje e mirë, uh, vetëm po skuqem për kolegët e mi që e kanë kultivu, e kanë ujit këtë lule, e kanë ujit këtë lule dhe kjo lule, kjo farë, është shëndru në lule dhe mund të ketë rezultu në agresivitet në media sociale. Me gjitha unë e po të kërkoj ty pak tolerancë që mund të duket nuanca e mediave sociale mund të duket shumë më, më keqë uh, se qashë realitet situata. Si so që është në realitet situata. Këtu, që ka përdu me thonë është që e, jo me dhe o mos e, ka pas agresivitet kur vinin kandidatët. Nëse kish pas agresivitet që ashtë madhë, uh, bile të, të unë që e, dikun 300 kandidatë më ka dosht me intervistu në dy muajt e fundit, ata nuk jënë do uh, prej debateve e, në mënyrë agresive, jënë përshëndet, në sesilin debat jënë fotografu bashk, pas debateve, do me thonë, nëse një koqiri e stimulon uh, një struktur ku se cili kandidat ka kote barabart, nuk ndihet që me zhurm mund të afitoj debatin dhe e ka lirin që me zhurm të afitoj, por e ka kohën e vetë të barabart ku duhet flasë dhe pa marë parësysh të nalitetin e zonit, ati do t'i pritet për fundimi i asaj fjallije dherin fondë kohës. Nëse uh, se cili t'i pet kohë e barabart, edhe ndihen të trajtuar ferë, ata edhe do t'ja japin dorën njëri tjetrit të mfun si lojë fair futboli, e jo si lojë boksi, uh, show, uh, i cili është aty për me ishti njerëzit me qesh, e jo për me ishti njerëzit me kuptu informata. Shuko, Andaj kisha, e kisha pas pak rezervë. Naturisht, naturisht, naturisht.